po lajmërohemi nga palestra sportive këtu në komunën e Istogut, ku pak minuta më parë ka përfunduar edhe tubimi për mbëllës i fushatës zgjedhore të lidhjes demokratike të Kosovës, dhe aktualisht prapanesh po shihen punëtorët të cilët janë duke larguar banerët dhe teknike në zërimit, e cila ishte përdorur këtu në sallë, e cila ishte pjesa e majtë, pra nga e majtë e ime, ishte e mbushur me simpatizantë, por edhe kishte edhe karrike të vendosura këtu në prapanesh, ku ishin vendosur pra figurat e lidhjes demokratike të Kosovës, të cilët kishin ardhur nga qendra, përfshir edhe kryetarin Lumir Abdigjiku, pastaj sekretarin e partisë Imre Ameti, kryetarin e komunës së Pejës Gazmend Muaxhiri, por edhe figurat e tjera nga qendra, ndërkaq kishte pra edhe, siç e theka më herët, edhe shumë simpatizantë të lidhjes demokratike të Kosovës, të cilët morën pjesë pra në tubimin për mbëllës këtu në Istog. I pari fjallën e mori kandidati për kryetar të Istogut, zoti Ilir Ferati, i cili para bashkëvendasve të tij theksoi se kur të fiton pra të djelin me 14 nëntor, do tjetë kryetar i të gjithve, do të qeveris pa dallime, dhe që si pas ti LDK-ja është më e mira për qeverisën e Istog, me qenë se si pas ti që nga vitin 99 i është besuar qeverisja këto, dhe që njëta pra nuk arsye që të ndryshoj. A i ka thënë se askush më mirë se lidhja demokratike, nuk e din se si të qeverisët Istogu, dhe që kërkoj pra votën e Istogazve me të djelen kur do të mbahet raundi dyti zgjedhjeve për balotaj me të cilin pra do të parafaqohet me kandidatin e AKs Beg Berisha. Me pastaj, fjallën para Istogazve e morë edhe kryetari i LDK-s, zoti Lumir Abdigjiku, i cili ishte impresionuar me përkrajen që morë këtu në Istog, me cilin fase nuk e ka pritur që do të ketë një përkraje kaq të madhe, me qenë se pra gjithë salla ishte mbushur me përkrajes të LDK-s, ndërkaq ka thënë që duhet votuar këtë herë lidhja demokratike dhe kandidati i saj Ilir Ferati, me qenë se sipas tij pra ai do të punoj me dinjitet dhe do të punoj pra në të mirë të Istogazve dhe për të çuar përpara të gjitha projektet të cilat i kanë në plan program. Ndryshe, sot kur është dita fundit e fushatës, e cila ka nisur që nga hëna, pra ishin 5 ditë fushatë në zgjedhjet lokale, dhe zoti Abdigjiku i ka qenë në vizite këtë gjitha komunat ku është në balotazh, pra në gjithsej 9 komunat në cilat do të ketë ballafaqim të dielën e 14 nëntorit. Të hënën ka filluar me vizita në Dragash dhe Unik, pra ku ka mbështetur kandidatët për Bexhet Gjeladini, respektivisht Rushdi Shehu, duke thënë që pra në këto komuna nuk ka qenë deri tash duke qeverisur LDK-ja, dhe si pas Abdigjikut është koha që të jepet besimit për të thequr dhe për të quar projekte më rëndësi për para në këto dy komuna. Pastaj, në ditën e martë, zoti Abdigjiku kishte vizituar Vushtrin dhe Fush Kosovën, pra edhe në këto dy komuna ku janë në balotazh Lira Demokratike, dhe gjithashtu edhe në këto pra kishte kërkuar besimi për kandidatet e partisë që përfaqëson. Në të mërkurën, pra kandidati për kryetari i Lidhjes Demokratike kishte vizituar edhe qytetin e Gjilanit dhe të Vitis, ku po ashtu Lidhja Demokratike është në balotazh, duke thënë që gjithashtu nën kryetari i saj pra Lutfi Aziri është më i mirë dhe ka përvojën më të mirë për të udhëhequr edhe një mandat me Gjilanin, dhe sipas tij pra nuk ka alternativë tjetër më të mirë se sa zoti Aziri. Ndërkaq të enjtën pra ishte në Podujev gjatë ditës së djeshme, ku edhe kemi raportuar nga atje për në kronikën e edicionit qendror për atmosferën dhe për ato se çfarë kishte thënë zoti Abdigjiku në lidhje me fushatën e LDK-s në Lap, duke theksuar se do ta rikthejnë pësimin dhe do ta rikthejnë udhëheqjen në Podujev, të cilën e kishte humbur në nëntorin e vitit 2020, ndërkaq kishte vizituar pra edhe fushatën e zotit Përparimrambës, i cili është kandidat për kryeqytetin, duke thënë që është koha që edhe në kryeqytet, pra në Prishtinë, të kthehet qeverisja e LDK-s, e cila ishte humbur pra në vitin 2013 nga zoti Isa Mustafa. Ndërkaq sot pra përmbyllën e fushatës zgjedhore e bërin në Istog, me qenë se si pas Abdigjikut, gjdo leviz ose gjdo parti pra bën ose në fond rikthehet në shtëpinë e saj politike, dhe si pas ti pra Istogu është shtëpia politike e Lidhjes Demokratike të Kosovës, dhe për këtë arsye është zgjedhur pra që mbyllën e fushatës të apoj pikrish në vendlindjen e ish presidentit dhe themeluesit e LDK-s Ibrahim Rugova.